Apeli i krimeve të Rënda zbut me 16.4 vite dënimet për nëntë imamët e vetëshpallur, të cilët nga kjo enjte konsiderohen të dënuar me vendim të formës së prerë. Seanca e drejtuar nga gjykatësi Hurali Ibrahim Llari ka vonuar të nisë 3 orë, duke sjellë për disa minuta edhe largimin e imamëve nga kafazi i hekurt për të kryer ritin e faljes. Në përfundim, dënimet e dhëna nuk ndryshuan për Gert Pashain me 17 vite, Bujar Hysën 18 vite, Genc Ballën 18 vite dhe Edmond Ballën me 13 vite. Këta 4 persona u hetuan dhe u gjetën fajtor si drejtues të rrymës radikale të rekrutimit dhe e financimit të terrorizmit dhe për ta dënimet u lanë në fuqi, siç ishin në shkallën e parë. E vetmja vepër penale e pushuar nga apeli i krimeve ishte ajo për nxitjen dhe urrëtitjen fetare ndaj Verdi Moravës, për të cilën apeli u shpreh se s'është arritur të provohet, duke lënë në fuqi vetëm dënimin për financimin e imamëve, ndaj tij rëndojnë 10 vite burgim. I pranishëm në seancë, babai i Verdi Moravës deklaroi se për dënimin e padrejtë të djalit të tij i është drejtuar me një letër edhe ambasadorit amerikan. Cilin fakt dhe cilin dokument ka që ky ka për financim? Në një kohë që Verdi nuk ka as mundësi financimi, nuk ka patur dhe jo të ketë për financim. Unë ambasadorit të Shtetit Bashkuar i kam kërkuar thjesht një ndërhyrje, meqense ka marrë iniciativën e reformës së drejtësi, dhe i kërkova një ndërhyrje duke i argumentuar që gjatë gjithë seancave gjyqësore të shkallës parë dhe në shkallën e dytë, në asnjë moment nuk u vërtetua që Verdi të jetë fajtor, qoftë për financim, qoftë për rekrutim. Zbutjet e dënimit përfituan Fadil Muslimani, i cili nga 12 vite do të vuaj 10, Astrid Tola nga 7 vite do të vuaj 4.8 vite, Zeqir Imeri nga 16 vite 13, si dhe Orion Reçi nga 13 vite në 6.8. Vet imamët ishin të pranishëm në seancë, ku pak para shpalljes së vendimit, Bujar Hysa, duke ju drejtuar mbështetësve, kërkoi nga ana e tyre që të mos bien prej provokimeve apo të shfaqin tension, cili do që të ishte vendimi.